Po pse mo miq, po lëreni mo të bëjmë ndonjë lek. Mirë. A se kështu thotë javës tjetër e ke gati. Kalojmë ke videoja tjetër. Gerti, ty do të pëlqej shumë kjo. Pse? Pse? Jo, ty jo, ore, ne do na pëlqej shumë. Madje Marios që është single, miku ynë Limi, Limoti, ka kaluar në ca nivele çnjerëzore. Ju lutem, ndiqe. Unë nuk kom konkurrencë me individa, unë kom konkurrencë me ide, unë nuk kom konkurrencë me persona, unë qoftë Noizi, unë qoftë Edi Rama, unë qoftë Berlusconi, nuk kom konkurrencë, nuk kom unë konkurrencë, konkurrenca ime është për gjëra botërore, se si ta rregulloj ajrin, jo sikur mu marrë me persona cekët. Turp ke, turp ke. Limi Oh, konkurrenca ime vetëm është fjalori shqip. S'di të flasi ai, po ai konkurrencën e ka me ide, o Mario. Nuk e ka me Okej, njerëz. nuk e ka as me fjalë as me gjë. Ai rregullon ajrin, Mario merret jo po. Ai konkuron me Greta Thunberg, ti jo po e the kështu, jo po e the ashtu.